Nehemias, kapitulli 2. Në muajin e Nisanit, vitin e 20 mbretit Artaxerxes, sa po e solën verën për ati, unë e mora verën dhe ja zgjata ati. Unë nuk isha qenë i trishtuar kurrë në pranitë të ti. Prandaj mbreti më tha, pse ke pamje të trishtuar, donë se nuk ke i sëmur, kjo nuk mund të jetë vetë se një trishtim i zemrës. Atëherë më zuri një frikë shumë e madhe dhe i thash mbretit, rroft mbreti për jetë. Si mund të mos jetë fytyra ime e trishtuar kur qyteti ku janë varrosur edrit e mi, është katërruar dhe portat e ti janë konsumuar nga zjarri? Mbreti më tha, çfarë kërkon? Atëherë unë ju luta Perëndis të qiellit dhe pastaj u përgjigja mbretit. Në qoftë se kjo i pëlqen mbretit dhe shërbëtori yt ka gjetur një dashje në sytë tu, më lejo të shkoj në jut, në qytetin e varreve të edrëve të mi, që ta rindërtoj atë. Mbreti më tha, mbretëresha i rrinte ulur në krah. Sa do të zgjas udhëtimi dhe kur do të kthehesh? Kështu i pëlqeu mbretit të më lërë të shkoj dhe unë i tregova një afat kohe. Pasaj i thash mbretit, në rast se kështu i pëlqen mbretit, të më jepen letra për qeveritarët e krainës Matan Lumi që të më japin lehen e kalimit, derisa të arrij në Jud, dhe një letër për Asafin, mbikëqyrësin e pyllit të mbretit, që të më jap lëndën e drurit për të ndërtuar portat e qytetit së bashkuar me tempullin, për muret e qytetit dhe për shtëpinë të cilën do të shkoj të banoj. Mbreti më dha letrat, sepse dora mirëdashse e Perëndis tim ishte mbi mua. Arrita kështu te qeveritarët e krainës Matan Lumit dhe u dhash atyre letrat e mbretit. Me mua mbreti kishte dërguar një trup përcjellës të përbërë nga komandant të ushtrisë dhe nga kalorës. Por kur Sanballati, Horoniti dhe Tobiahu, shëbëtori Amonit, e mësuan këtë gjë, u shqetësuan shumë, sepse kishte ardhur një burrë që kërkonte të mirë në bive të Izraelit. Kështu arrita në Jeruzalem dhe qëndrova atje 3 ditë. Pastaj u ngrita natën me pak burra të tjerë, por nuk i thash gjë asnjëriu nga ato që Perëndia im më kishte vënë në zemër të bëja për Jeruzalemin. Nuk kisha me vete asnjë kafsh tjetër, barre, veç asaj së cilës i kisha hipur. Dola natën nga porta Luginës, në drejtim të burimit të Dragojit dhe të portës së Plehut, duke kontrolluar kështu muret e Jeruzalemit që ishin plot me të çara dhe portat e tij të konsumuara nga zjarri. Vazhdova pasaj me portën e burimit dhe pishinën e mbretit, por nuk ishte vend nga të kalonte kafsha mbi të cilën kisha hipur. Atëherë unë gjita natën Luginës, duke inspektuar gjithë një muret. Më në fund u ktheva prapa, duke hyrë nga porta e Luginës dhe kështu u ktheva. Zyrtarët nuk dinin se ku kisha shkuar dhe as me se isha marrë. Deri në atë çast nuk u kisha thënë asgjë judejve, prishterinve, Paris, zyrtarëve dhe as atyre që merreshin me punimet. Atëherë u thash atyre, ju e shikoni gjendjen e mjeruar në të cilën ndodhemi. Jeruzalemi është katërruar dhe portat e tij janë konsumuar nga zjarri. Ejani, të rindërtojmë muret e Jeruzalemit dhe kështu nuk do të jemi më të turpëruar. U tregova pasaj atyre si dora bamirë se Perëndis tim kishte qenë mbi mua, si dhe fjalët që mbreti më kishte thënë. Atëherë ata thanë, të ngrihemi dhe t'i vijemi ndërtimit. Kështu morën kurajo për t'i forcuar duart e tyre për këtë punë të rëndësishme. Por kur Sanballati, Horoniti dhe Tobiahu, shëbëtori Amonit, dhe Geshemi, Arabi, e mësuan këtë gjë, filluan të tallen dhe të na përbuzin, duke thanë, çfarë po bëni? Mos doni vallë të ngrini krye kundër mbretit? Atëherë unë përgjigja dhe u thash atyre, do të jetë vetë Perëndia e qiellit që do të na sigurojë suksesin. Ne, shërbëtorët e tij, do të fillojmë ndërtimin, por për ju nuk do të ketë as pjesë, as të drejtë, as kujtim në Jeruzalem.